19 korrik. Ndërthurje e pakthyeshme. Prandaj, nëse ka ndonjë zemërdhënie në Krishtin, nëse ka ndonjë ngushëllim dashurie, nëse ka ndonjë përbashkësi të frymës, nëse ka ndonjë përzemërsi dhe përdëllim, përmbusheni gëzimin tim që ju të mendoni të njëjtën gjë, duke pasur të njëjtën dashuri, të bashkuar shpirtërisht, duke menduar një qëllim të vetëm. Filipianëve 2, 1-2. Të bëhesh i krishteresh paksa si të martohesh. Në martesë, dy beqar bashkohen dhe jeta e tyre ndërthuret në mënyrë të pakthyeshme. Po kështu, edhe kur përqafojmë Krishtin me gjithë dashurinë e tij dhe e pranojmë shpëtimin që ai fitoi për ne në kryq, ne bashkohemi me të dhe nuk jemi më kurrë të njëjtët. Ashtu siç apostulli Paul u kujtoi Filipianëve, edhe ne sot mund të njohim zemërdhënien që ekziston si rezultat i bashkimit ton me Zotin Jezu Krisht. Marrëdhënia jon me të është një dhuratë e hirit të Perëndisë për ne, dhe ne mund të gjejmë siguri duke ditur se nëpërmjet fuqisë së frymës së tij, ai është me ne kudo që shkojmë. Nëse jeni të bashkuar me Krishtin me anë të besimit, ai është më afër jush se sa ju jeni me duar dhe këmbët tuaja. Jeta juaj është e ndërthurur përgjithmonë me Zotin. Një nga vështirësitë mbizotëruese të jetës në shekullin e 21 është se shumë prej nesh ndihen her pas here të dëshpëruar, pa shoqëri dhe të vetmuar, madje edhe kur janë në mes të një turme. Ne mund të përpiqemi t'i maskojmë ndjenjat tona të izolimit me një bisedë sipërfaqësore ose me petkun e hollë të një buzëqeshjeje, por ka raste kur largohemi nga shoqëria e njerëzve duke u ndier dëshpërimisht të humbur. Megjithatë, në të vërtetë, të krishterët nuk duhet ta ndjejnë atë dëshpërim, sepse ne e njohim dhe përjetojmë sigurinë e bashkimit ton me Krishtin. Ai na njeh plotësisht dhe na do pafundësisht. Ka ngushëllim të madh kur e di këtë. Ngushëllimi, për të cilin Pali flet këtu, nuk është një ndjenjë thjesht rehatie. Fjala përshkruan diçka me fuqi dhe tërheqëse. Kjo është një fjalë veprimi. Ngushëllimi rrjedh në marrëdhëniet tona me njëri tjetrin, sepse fryma na bashkon jo vetëm me veten e tij, por edhe me njëri tjetrin, madje që në këtë anë të qiellit. Sa më shumë t'i shijojmë përfitimet e bashkimit ton me Krishtin, më i çmuari prej tyre është vetë Krishti, aq më shumë do të afrohemi me vëllezërit e motrat tona në besim, dhe aq më e thellë do të jetë dashuria jon ndaj tyre. Megjithatë, ndërsa një ngushëllim i tillë na bekon, ai gjithashtu na ngarkon me një detyrim. Njohuria jon për mëshirën dhe dëmshurinë e Krishtit duhet të na shtrëngojë për të treguar dashuri dhe dëmshuri ndaj njëri tjetrit, ndërsa rritemi në bashkimin ton me të. Është e mundur që të ngurtësohemi nga përplasjet dhe mavijosjet e jetës. Është e mundur që të na mungojë hiri që shfaqet në butësi. Është e mundur që të jemi aq të fiksuar pas vetes, sa të mos i duam të tjerët. Në ç'më mënyrë ke nevojë për zemërdhënie apo ngushëllim sot? Reflekto për bashkimin tënd me Krishtin dhe gjeji ato tek ai. Pastaj kërkoj frymës që të tregoj çdo që ka nevojë për zemërdhënie ose ngushëllim sot, dhe bëhu mjeti me anë të cilit atyre u jepet ngushëllimi i Krishtit.